Unë nuk kam qenë në njëherë, po Amerika është gjithmonë për mua, është imazhi I në fillim I skenës famshme të sportit, emigrantët që shkojnë edhe shohin gjithmonë statuinë e Lirisë. Dhe pastaj është tollovia e tmerrshme e Manhattanit, njerëz që shkojnë e vinë, përplasen, ecin, nxitojnë kaos që gjeneron energji dhe që ti mund të kërkosh, dhe të shpresosh. Një moment caktuar, një moment të vështirësie këtu edhe jo komoditeti edhe kur njeriu bie në një farë pesimizmi, unë po kërkoj Amerikën faktikisht. Po kërkoj Amerikën për të gjetur hapësirat e shprehjes vetvetes time, që këtu po mungonin. Edhe faktikisht u përzgjodha notaria amerikane dhe më dha mundësia të shkoj në Amerikë. Për ironinë e fatit, ndodhi që në të njëjtën kohë që mua më del lotaria amerikane, më jep edhe një mundësi shumë e mirë të krijuarit të punës time si mjek stomatolog këtu në Shqipëri. Ishte çasti, e solli çasti, ishte eksakt vendi që unë kisha kërkuar gjithmonë që të ishte, pra ashtu siç kisha ndërruar u klinikën, dhe ja ku gjenda përballë dy zgjedhjeve dhe dy ëndrave. Një nga zgjedhjet më të vështira që mund të kem bërë në jetë. Kjo shpreha, ky vend nuk bëhet, për mua shpreha më e urryeshme. Sepse vendi jemi ne. Ky vendi nuk bëhet sepse ne nuk bëhemi. Po nëse ne bëhemi, rrim këtu, japim më të mirën tonën. Nëse prodhojmë ide, nëse prodhojmë situata dhe krijojmë këtu këtë vend, pse nuk bëhet vendi? Po kur ti nuk e besim ke vetja jote për të bërë habitatin tënd, ambientin tënd që ty të rrethon. Pas ke besim që kështë dhe t'i hysh një aventure shumë të madhe për të shkuar në një vënd, për atë vënd njerës ka sakrifikuar që Amerika tjetë Amerikë. Jetë nga fillimi, pse? Pse, kur unë këtu kësha për një shkollë, kësha njësur një cikl timin, një rrugë timin tjetës, isha me gjithë familjen, dhe për më tepër jepet një mundësi për të zhvilluar një biznes të sukses shumë të. Unë mora vendimin të bindur që do rjetë. Pse duhet unë të kisha sukses në Amerikë, kur unë nuk kisha sukses këtu? Kjo është pyetje që duhet i bëj gjithë kush vetës që mendon dhe ndërron vëndet tjera të huaj që nuk janë vëndi jotë. Neve kemi humbur sensin e të përbashkëtës, sensin e komunës, kemi humbur sensin e unë jam vla jotë, unë të mbaj ty, ti e vla im, ti më banë mua. Sigurisht që ekziston dyshimi, a kam për mirë apo jo. Dhe nga kjo dyshimi, nga kjo pyetje ma dhe e brëndshme, lindi dhe romani, Historia e shkurtër e Rëmujës, që Sapo e Marova, që kam qëndrën e vetë një personazh i cili më pranon shkollën jashtë në njërë shumë të sukseshme, kryon një tezë të re mbi drejtësinë dhe vendos me bindin e vetë më të madhe, vendos të kthehet dhe të apërshtasi këtë tezën e ti për të bërë vendin më të mirë. Kam dashur që përmjet të pjesëve caktuara të shkrimit romanit, mund të induktoj sensin e të përbashkëtës, sensin e komunës, cili neve mbas si një formë revanshi mbas 90-s nga komunia totale u kthyem në personal total. Njerëz që u izoluan me vetveten dhe për te vetes nuk ka asnjë gjë. Sa po kishim mësuar të shkruanim, u mbylli cikli abetares dhe kishim filluar të shkruanim pra në klasë parë, kur unë kam shkruar vjershin e parë, ishte vjersh. Dentisti erdhi vonë, ishte një tjetër zgjedhje e imja, gjithashtu shumë e vështirë, ka qenë kalkulim. Ka qenë kalkulim sepse me artë nuk mund të krijosh jetë cilësore dhe nuk mund të marrësh nga jeta më të mira të saj atë, dhe jo vetëm Shqipëri. Shqiptarët nuk kanë qejf të lexojnë sepse shqiptarët kanë qejf të hanë bukë.
edhe gjithashtu të pinë kafe dhe ta kalojnë kohën duke folur për thashëseme të më idiote të ditës apo të natës. Dhe mbi të gjitha është edhe efekti shkatarrues i rrjeteve sociale. Problemi është që harxhohet një energji shumë e madhe, një energji e cila mund të investojë ke vetja, por mund të kthehej prapë te vetja, libër që pasqyrë, që ti pasqyrohesh dhe të kthehet. Një moment shumë i bukur i imi, një nga gjërat më fantastike që kam përjetuar është që unë sapo mbyllja romanin e radhës që do ta publikoj së shpejti. Edhe imi bim afrohet dhe thot: "A mund të shkruash tha që rrëmuja bëhet nga njerëzit? Po nuk mund të rregullosh dot rrëmujën nëse nuk rregullon një njeri." Ky është thelbi gjithçkaje. Vazhdoi të mbetem tezës që ky vend bëhet dhe do bëhet. Në momentin që ne do krijojmë socializime dhe asocime me njerëzit. Ne do krijojmë sheshe dhe do thyem barrierat dhe do krijojmë kontakte me të gjithë njerëzit. Nuk e lë vendin tim në dorë të dikujt tjetër që është i papërgjeshëm dhe që praktikisht do të më marrë vendin. Unë nuk e lë vendin këtyre, do ta mbaj vetë dhe do ta bëj vetë pra sa kam unë. Ndorë. Unë deshe bëra, sepse ishë një moment. U gjënda përpara një zgjedhje dhe zgjodha. Dhe unë nuk mund të them sot me bindje që kjo ishë zgjedhja ma e duhur. Po ma ishë zgjedhja të cilës unë i besoj. Dhe i qëndroj shumë fortë.